Pas mesajit të ardhur në iPad, konkurentët u mblodhën në dhomën e ndenjes, i vetmi që mungon është Atdheu, i cili nuk dihet mirë nga ana shëndetësore. Djem dhe vajza, ditën e djeshme, dy ngjarje kanë ndodhur në shtëpi. Njëra prej tyre është një blerje që vajzat kanë bërë dhe e dyta një pyrje regullë. Hajde gëzu. Shifë një plasë në pa. Shumë afër ju është dheja jo. Unë e diqë. Është një blerje fizike. Because they bought something, but doesn't know what was that. Yes. Po? Nela, çfarë pas ke dhënë? Po po, ma ngjecën mua. Ma ngjecën, pse jo? Vetë ishte konfirmuar. Para dakord me gocën. Po ishte konfirmuar ne. Po blerjen e bëre ti. Ma thu se zdeshën ato ta bënin blerjen e famshme. Nëse unë s'po flas fare me një plisni vesh. Po mor Nela, ç'o blet? Torre nuk duket. Ta shohim te mua. Po nuk e torr Nela. Po kur blen gjëra jo, për ideja ashtu që erë një pa që u bë gabimi parë, ishtu t'i qka lëmëtori. The whole wanted to do this together. I'm surprised as them, you know. I'm also surprised, I don't know what they bought. Mi o themo i shod. You're the gift here. I'm the gift? Qa thotë të qesh dhe unë? Durata. Ah, ti! Durata. The guys shouldn't be mad. Oh! Oh! New entry! Blerje me firme. Bëra një tatuazh, prandaj kushtoja shumë. Ti je kaka. Don't shake. Don't shake, too. Më mirë që s'folla unë se, e dhja që do dilte më vonë. Vajza, produksioni ju vendosë për para një zgjedhje. Nëse dëshironi, Gabrieli mund të qëndroj me ju 24 orë, ju humbisni 2000 euro. Kur e bëgat të tjerët, s'të fjën dhe aqë mirë. Kjeri fut hundet ku da. Po bëmë regula këtyrti. Këtyrë sa për gjithë bashkë. Going to a place that's far. Staring at the stars. Ati nga përrasht një nga ku besuan. Jo. Mendoj se përfitoj nga situata. Nuk që gjelozë. Pa një borë dhe një jelë. Sigurisht, për mua e vlejti durata. E morë që e morë durate, në argjua 2000 euro shfrydzojnit pa. Pa, në argjua 2000 euro. Pa mirak se do e shfrydzojnë. Shofja të 4000 euro shire vetë që i ku kotë. Në e futit gjithë dhe. Po unë të pakën me 2000 euro që në shpenzova. Këna që e gjitha gocat. Jo, kështë është normal, ama. Na kushtoj rënd kjo hakmarja Ornelës. Po mirë, tani nuk të ishte dhe si ofendim, ti thoni mi. Po, ti thoje, hajde, qaj kështë? Ma, dhe kishim dy zjedhje, kishim dy zjedhje. Ti thoni më ri edhe të humbis në mdekët. Jo, aji... Po, ti thoni më... Se aji ta shumë kishtë ardhë. Për dy regullet e para që të thujem bëtë namin, se kishtë ardhë në bugjetit, që ndodhë dhe që pranuat? Sa ma caron kërklejdi, sa e që flejt, gjithmon do flas ditë shka që do bje në kontradit me veten e vetë. Ti, sikur, nuk e kishe problem këtë qështje me bugjet. Sigurisht që nuk e kisha dhe nuk e kam problem. Atëherë pse po? Ti u shpreh që në fillim për pjesën e buxhetit që ke problem dhe sapo thyve një rregull. Na ul pra buxheti. Dhe një pjesë vendimi që vajzat janë pjesë e thyes rregullore. Nuk kam diçka që nuk ka arsye sepse për fajin tim apo tandin ta mësoj edhe pjesa tjetër. Apo jo. Ka qenë kjo fjala që të kam thënë. Dhe ti ke thënë që nuk më intereson absolutisht fare pjesa e buxhetit përveç se kënaqësisht që po marr nga kjo eksperiencë. Po, siç e nuk më intereson. Ty që ti intereson te, të vazhdo të thyesh rregullat. Po më intereson te për pjesën tjetër apo ide ose puna ime se çfarë më intereson? Më intereson apo jo? A, pjesa e humbjes të buxhetit është diçka tjetër. Mendoj se u ka për pjesën e buxhetit duke nuk kuptuar diçka tjetër. Nuk është se po i vinte natë për buxhetin, se përderisa ai na kushtoi
4.000 euro për thyrën e një rregulli, edhe nuk i ka problem lekë, pse do t'i pyesh te punë 2.000 euro? Shkoj si shkoj goca, 2.000 euro ikën, shfrytëzoni dhuratën. Takzoni. Ikni ju ka pastaj se është e lartë. Po çfarë ti thua, çuna takzoni dhuratën? Ku e keni valla? Po çfarë do të bëj takzoni ora? Shifton. Fal Zoti që atë dhe është në gjumë, se kush i duron të ata të dy bashkë. Jo dhe të koka. Okej, Fulti! Po nuk kam qa frazën, ndolli qa ndolli mirë se ti Gabrieli, për ta gëzoni jo. Po ta gëzoni o dhe duratën, se arqën 2.000 euro. Tani Gabrieli ka halala të 2.000 euro, shi ne u knaqëm, bëm super party. Why you guys smile? Because of the money that they lost. Yeah, that's what I'm saying, man. I understand that, you guys lost 2,000 euro consigning me. Okay, but let's say the girls wanted a gift and they wanted me as a gift. Në fund fundit, dhurata supozohet të jetë Ornelës, e ka zetë Ornela, kështu që unë nuk ndjen fare të cënuar. Nëse e konsideron vetën sendi, Gabrieli dhe të disigurat. I don't know the reason why they don't want to ask. Jo. Ishte shumë ofendusa. Këtë mënyrë ti e shikoj si më dojtë qefi mua, si më kokraj qefi ti mua. Po thyë regulli dhe të... Kokraj qefi ti me konsideron këshu. Nuk ka lidhje me se sa ati shton, apo është dhurat, apo bla bla bla. Sa sfidues që është ky Fatjani, direkt kokë në kokë me Gabriel. Ku qusi? Si di? Si? Ua! Unë nuk djemi të nuar, kështu që e gëzam të dhurat. Se mos është vetë pjohet të dhida, shkëtë si janë të gjitha. Ti, u personalisht nuk djemi. Po tani kur e hemë, kur e mos e pëshidë. Unë nuk isha asë një arsye për të kundështu, pasi legët nuk më interesajnë. Personi cili ka marrë dhuratën prapë nuk kam interes, kështu që vazhdoni si një rregull. Wait, I wouldn't say she chose. I would say I choose her. You choose her? Yeah. For me to say. For me to say. No, because the girls agree all together to do this thing. All together? Yes. But I think they don't have that courage, you know? They just want to put it on Anila's head. For what reasons? I don't know. Dhe me këtë du t'jam një mesaj Gabriel. Fationi dhe Adheu kanë hyrë në vilën e vajzave gjatë për rrëtë. Më duke se i firmëzova qunat për televizë gurët. Do me thonë, ne dinin, unë e tja që ishte Gabriel. Do me thonë, Gabriel ku ka qenë duke fjetur këtu në salon, unë e vajzat isha të loma tjere. Nga Adheu. When the guys broke in through the window, I'm pretty sure that they were not aware I was in the house. So, basically, I don't know why they did that, but I don't take it based on jealousy. Well, I need to make you understand something. So, while you were inside the room with the girls, I got what I wanted. You know, I was with Mila. So cute, Ornella. I was with Mila by the kitchen, and you know, we're having a moment. You know? A conversation. Yeah. It's still the same. E po, me që qënë ka këshu... Shpresoj që herën tjetër asë mua mos me gjeni të këdo ma i gjumit. Pse mi Angela, vetëm ti do i thyesh regullat, shqyqyr që u përfshiva dhe unë. Që të so, po ju... Ju qa bëtë e doma? Më duke që i ka për qunat në ofertë, ka. Po të bëni më gabime, tani. 4.000 euro, tani unë u mërzita pak. Nuk është as pak lajmë i mirë që në orën 2 të natës në këtë gjendje të marrësh vesh se humbet 4.000 euro. Se di, do me thënë, duhet me gjetë një akordim gjithë bashkë. Sa gjithë që një më ka u tjetë? Sa do të bëjmë e tani ndollë? Bashkë i fymë, regu atë gjithë? Fli, Angela, fli. Këte ju bëka nami.